Integrimi i Shqipërisë kërkon punë dhe jo fjalë, kështu ka deklaruar kreu i prezencës së Bashkimit Evropian në Shqipëri Ettore Sekuj në një workshop mbi prioritetet në lidhje me procesin e integrimit në Bashkimin Evropian për vitin 2014. Sipas ambasadorit Sekuj është rëndësishme që të mbizotëroj shteti së drejtës dhe të intensifikohet lufta ndaj krimit dhe korrupsionit. Integrimi i vendit nuk bëhet vetëm me fjalë, por me vepra konkrete. Kjo starton me faktin se Shqipëria duhet të bindë shtetet anëtare dhe qytetarët e saj, se shteti i së drejtës këtu do të mbretërojë shumë gjatë. Ecet përpara nëpërmjet meritave, me fjalë të thjeshta. Procesi i integrimit ka të bëjë me punën e ekip, me punën publike. Shqipëria nuk duhet të bëjë kthimin mbrapa për krimin, korrupsionin. Në qershor Shqipëria duhet të tregojë që ka marrë masa për shtetin e të drejtës, luftën ndaj krimit të organizuar si dhe ndaj korrupsionit, pasi Bashkimi Evropian do të shikojë përpjekjet dhe në bazë të tyre do të marrë një vendim. Zëvendës kryeministri Niko Peleshi kërkoi angazhim nga të gjitha ministrit për të përmbushur kriteret e vendosura për integrimin. Nga do të kërkoja nga gjithë ministrat, por kryesisht nga 5 ministrat, që kanë një lidhje më të drejtë për drejtë me 5 prioritetet, të japin kontributin e tyre në plotësimin e këtij dokumenti. Ministria Integrimit Klajda Gjosha ka theksuar se Shqipëria duhet që të vazhdojë me intensifikimin e reformave, ndërsa shtoi se po punohet në tre shtylla. Të nderuar koleg, më lejoni të theksoj edhe një herë se procesi në cilën ka hyrë tashmë Shqipëria është tepër i rëndësishëm, është një rrugë pa kthim. Është e rëndësishme që në këtë proces të vazhdojmë me intensifikimin e reformave. Në workshopin Prioritetet e Integrimit në Bashkimin Evropian për vitin 2014, është prezentuar plani kombëtar i integrimit. Në datën 6 mars, Shqipëria do të prezentojë dokumentin për adresimin e 5 prioriteteve, i cili është udhëzim i kyç për hapjen e negociatave.